Abazovic u shpreh duke thënë për kryeministrin Edi Rama që ja ka ngritur emrin Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe për këtë meriton të quhet babai i kombit. Ahita, mos jam që të dytë të shtëpisë është Bepotrofit, edhe ndoshta bëjnë njëri tjetrin. Babe Zidar. Po Rama nuk ka bërë për shqiptar? Si? Nuk ka bërë. Po ka bërë, po jo baba kombit. Jo, ti që të quhet baba, e kuptova. Pa i pse e shprehur kështu apo varet? Ai pyetni atë se pse e shpreh. Ndoshta mos ka qenë bishëm. A është birrën ai për vitri ai pi? Kryeministri Edi Rama në çështje kombëtare po bën një punë të paparë, e cila domethënë duke thënë europiane perëndimor, e shumë amerikanëve të tjerë. Neve ju kemi respektuar, po dhe ne jemi edhe në një shtet, të cilët jo tërkohën e mund të na gjeni zvar. Nuk ka thënë kuptoj, jeni ju po jemi edhe ne. E meriton Rama të quhet? Për mendimin tim, po. Qa hanë babaj, qa mund të hajë Edi Rama për vitrin? Po, specat mbushur qa të hajë. Edi Rama është dave i komit, Edi Rama është vlaj i komit, Edi Rama është djali i komit, Edi Rama është djali me i mirë sot për sot, për Shqiprin, për Tiranën, në për gjithë botën. A i në ndëro ne, ku do shkojmë. A është dresh i komit. Në që koptim? Që koptim se nuk do përnu për poplën fare. Ça popullin, ç'a di këto? Sa stopunu fare për popullin? Ka punuar për atë vetaj. Ish një horri i kombit. Domthoni fatkeqësi kombëtare, un kam thënë qysh në 2013-ën, është fatkeqësi po pyetoj, kjo është fatkeqësi kombëtare dhe ajo fatkeqësi na ndodhi ne. Po bëj kombi sot për sot është vetëm paraja. Në një tjetër nuk di. Ka qenë një parullë vjetër dikur. Populli shqiptar ka qenë rrugën e historisë me shpatë në dorë. Është kthy. Me parë ndorë. A mund të quhet Edi Rama baba i kombit ose dalë i kombit? Asnjëherë, asgjë, ato janë vetëm kriminalë, gjithë politikanë shqiptarë. Po pse ish ministri Abazovic e quhet? Tha ka bërë shumë për ka ngritur emrin e shqiptarëve. Ai e ka bërë këtë që i ka dhënë një dorë me lekë Edi Rama atit. Nuk është vërtet ajo që ata janë kriminalë hajdutët? Pse është thaçi në burg? Pse do shisë trojet e Shqipërisë me Edi Ramën e tjerë apo ata të Maqedonisë? Nuk e ka asnjëherë mendjen. Janë 10 shtete të fuqishme të botës që e kanë bërë një plan që të zhdukë musliman në ajo. E këpta. E këpton, edhe e bene ata, jo këti po unë, jo je vizë, jo si je vizë, jo je pandeja. Pra politika është kurvë? Super kurvë, edhe njëzit të janë kurva. Dip leqë, në kohën, këshin qonë në shtetin, në kohën e gjagjit. Po? Edhe po flëshin njëni me tjetrin. Tha, nuk i ka faj shteti, por popli duhet në rrisohet. Me një popull hajdut, Karagu është dhe shteti. Jo, nuk më qëllë për bëjt kombi. Ashtu, e? Absolut qërë, je Edi Rama, se Edi Rama e ka vendin e kje, me burgit përjetë që me Edi Rama. Opse që ka bërë? Filim të dënohë Sali Sërbi, pastaj dënohë Likja me Monën, pastaj Lulashi, pastaj atyo ka vendin e Edi Rama. Partia jo në rejë tjeli Shqipe që po kriot me model Amerikan, vetë me bi patriot, është pa komunista, ta fillëm demokrasi nga e para, do t'i dënohë komplet. Nga viti 90, deri më sot do t'i rështem komplet. Kena 200 vjet, a 500 vjet me babalar. Nuk dori një hala kombit. Daja, gjaja, babalar, plot. Halën nuk e kujtoj njëri. Ky vend do hala kombit.